Nuk kam nevojas, nuk kam stresas, po vjen mirë kur pishon zonësat e shkollës Vraniqit. Po, qofsa është vabë betëm për mua, të ardi shka sonë regullë, po qofsa është për shumitën që unë pisha... Ja, për të gjithë e kemi vabë të regova, pa. Kush djersit ma shumë kështu... Nëse flasim për djersitjen, se ne kemi si simbolik... Ma shumë bashort, ja. Shikus të ndëruar mirë mroma, jemi në emisionin Ball për Ball me Sofien. Që? Son të teftuar kemi një mësafir shumë të veçan. Kryetari me i mirë dhe me i suksesu me gjitha komunat të Republikës Kosovë e Zotri Bali, Muharremaj. Njëherit edhe ish deputet i Republikës Kosovës dhe nga radhët e Aliancës për Ardhmërinë e Kosovës. I vetë një kryetar që kur nuk ju ka shdryp qizmev. Atëherë, ju urojmë shikim të kenqëm me moderatorin tonë, të shkëllqyer Sofie Clintoni. Urnoni Sofie në intervju Zotri Bali Barrejnaj. Kryetari ishte që një orë vogë për vogë me Sofien. Pa Sofie Clintonin, a? Pa Sofie Clintonin. Ashtë e vërtjet kryetar që njëra havel të më thonë në përkjere që ketë Soharek, në përkjere ose vetura, ose makina, si dëni të thani, ashtë e vërtjet që nuk vendosin rrësh kajqukët, për rrësh live. Valla, është e vërtjet që kemi edhe rrësh live. Super, dhe fa që i universitet gruja, në cilët për meti i universitet masë qënë. Pej, ka njërë kërë. Dhe më thonë të shku të dru, nga prumjellën me qitrelon, a për në roste ma specifike kur vjen me pagurrime, dhe më thonë që dhrime porët nja pagurrime. Veç ka njërë kërë vanuna se vanuna vazhdimisht, e ka morarin shumë të gjatur, dhe ka njërë kuptohat që familja është të shajmë, mirë po kohë në fundit jekëm përkushtu ma shumë punëve, me të vërtet të kemë një problem që dalën shtatë, po unë asë njerë nuk të jenëm pra shtatëve tëtëve. A di që kjo është kryetuar që në realitet në bagajnë e ti i ka qizmet? E, pa të deshtë a dalë! Bash... Unë e si gazetore hullimtusin, a e? Falë se nuk është mirë musafirin kur me prekë. Ani bash, vene delikate kjo tërë. Nuk ka delikate të guni, delikate është manalë. Pa Unë kanë shërdhu, unë e si gazetore hëllimtuse, që zbëllëj gjithmonë, dalë shumë rol me intervista, për kërë dalë jam full informacion, e di sakë se kryetori me skaureta, me bebelaka, me qëmërgjinit, a me qëmërgjinit, për e dina! Sa mu se ke mojt edhe këtoti? Na 2-3 mujt, për i ronë flakë pa. Kretor është e vërtjet që... Ja, e vërtjet, për shumë e vërtjet, për dëtë nësër të dhe vetë, që kretori hesë mas shumë t'in kom, nuk ka asë makinë dhe më konë që shhesë kretor t'jirë me sigurima me, t'i hesë në kom. Po, është e vërtjet. I ki kom të përta. Kom të përta. Mërësh me lush lirë një pjesë. Une me kërë u thoi vetë, do më thonë vetëm këtë vinë në rartë punës, do më thonë në rartë e to është shëferi komunës, këtë vinë për Prishtinë, për ndryshë në përfshatë e shkoj vetë, me nxes ndodhe lakere ndikun të hymja, ku kem pasë Balkanin, edhe vinë e për qytetë në kam, pas një problem, të projës s'kam, edhe këtë qyrim intereson në qka për ndodhe qytetë, ku janë problemet, qka ka të nge. Belaj, ajda, njezë, njëmenisa, kërmenisa, kërë që jesë e dhe lëkom? Për e këtimër e ka morë përët, për në shqiptosht, qef kena me dosht hujin interesantër. Sa herë akum po Budakove së të në gjitë për pjetë në atë malë atje, kërëtori, po pra. Kërëtosht, fa ndjen një këka mu dokësi fëntom, se jeni është i po qëllë. Ja, së më përën gotë. Oja rjetë! Qyre, du me lidhen këtë rasin, këtu janë nëzonsat e Vraniqit. U në imë hegrimire, se Ishëm gjatë sezonit dimit, pa tra borë dhe dikun ka ora 12, ishëm të kalu më një rrugë të fshatit Vraniq, dhe tash përshkujnë në Facebook e kryetari. Tash një një përshkru, mos se kryetari në është të dyrët e tua. Qysh, bëthë të dyrët e tua, po të adilë që e qëteki. Edhe kjo ka ndodhë në fshatit Vraniq gjatë sezonit dimit. Bashë në Vraniq, bravo! Naim! Naimi përndryshë, falë, Naimi përndryshë u vesh gjelbërt, mi apërcu e kretori të shirën se këti pilqen shumë gjelbrimi. Po, është të vërtit. Edhe i vetë me i kretori se ta shkrinë borën dimnit. Pa, kë. Jena i profesion e funkjena. Sofi, unë e si analist i emisionit, a ka mund si ta baj një pytje? Zhëti kretori, gjatë mandatit ju e shajni kretori, në mushtrisht ta keni me zbulu edhe na i bëllbëll tjetë. Unë e kam bëllbëllin në mushtrisht në shpi. A po të kënën të veshi? Po, më kënën të veshi. Bilat e mështishtit, po. Shkurt të jashërë, më lërëm zia... Unë e jam... Këtë bilbila? Po. E shtina të i bjen me konë papagall? Jo, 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 jo
Ata Osmani? Une jam nip. Atina Bilbil. Une jam nip i mushtistit, po jam edhe dhënë i mushtistit. Veç pak se ti ka këse këta telefonat me dy kartela? Po me dy kartela. Se më neshem dy. Edhe mushtitit edhe dhënër. Edhe dhënër. Bravo të ku, po pse me haqju natë me shku me morë nusën atje? Qatë me bicikl, me këllit, qep këllit her. Thash jam nip. Nip? Nip edhe dhënër. Nip edhe dhënër. Këtë dhe vjetë kretar për të thush pluhe pak, edhe i herë kretar se s'niva. Edhe nonën. Thu jo i shalla me martezën. Edhe nonën edhe bashkëshorten. Shkon të dajt, fejet e mist, e merë nusën. E hapullën të mist. E hongën e jo. Jak nusën. Se doja hanë rehen, se të doja për nusën. Këtar që shpër njërë sekretar? Këtë gjatë shumë punë në kështë? Mi o thëmë drejtë, Nina shumë mirë, e ko marë punën për kushtim, e kam vëllet... A kime posë të gërtë dhe... Ja, që shka vazhdoj me për nuk kështë dhe... Vendosëm vitin arshëm, dy vjetë për para, vendosëm a vazhdoj me konkuru për një mëgat ajo. Se nashtë popëllina interesant, ne për lokalin, shpia, thujnë ata që e sëmë votën, këshkërën atë të diqishë zemë, hop, ja fu dikur tjetër. E me shumë, Po i pasha zhëti në salik të të na soma shumë e pënu e qaq që shtojnë ma i keq bosh edhe nuk fitan. Këtë që shtojnë dëhet soma e ti më dhime se ti pënërshëm. Pasha zhëti pa, edhe kërë që e ferë që i këmë ndohë. A po është bret? E këmë zonë i ditë njënë dhe këmë lidha, ka një këtë në erë që të një. Bravo, kretor, baloj kretoris për harra i ka. Ja s'harran, ha? A të thash, bajrami e ka lidhë që shtë pjeshkën, ja ke lëshu bajrami, shtë të bravo. Bravo, e të kuk. Edhe kretori u që ditë kër i të kalzove, tha pse, a u konë mzat, aja, qka që e ka lidhë? Pse lidhë të pjeshkë, a për që ata fëmija kuptojnë, për këta të rritnit bajram. Bajrami në ka thirën drejkë për pesh që i rafë që 7 mujë. Kur do një me shku të bëjën, kur do një me shku? Po këtë përse t'i nëzot dhe përshë, mi nëzot s'pin zakër. Këta qa me po nuk i ti. Kur t'i zënë, kretar? Na i ke ma për vërmisën atje dhe mu i me zonë përshë, shumë letë e kërë. Jesh, ola në zati sëso përshto që 7 mujë është. Edhe atje s'kem nevoj me lija hitë. Punës për mërët me nëzonë, kretar. Kisha najt edhe pak pa flau, kam dulj. Për zotin, a nga dush mufladit? Se fakt mu fladit është ta nëmë pjerë popullore. Për ta është kënejnë Prishtin, këllera se kanë bo gjuhen, mo. E kanë shkum, se këtë në herë që i shkum shumë qebe t'i kati t'i. Dhe në këtë qëse edhe t'i hëllë, ne e t'i hisë për një shtitësh. A? Hisë një shtitësh. Ja, dhe ka pak toj që, ja ka pak po. Valoj, nana, që ka pak që rektor që në po kretorit. Po kretorit ku mos mu djerë sit kur ju ke ofru ti me... Ja, la ma heret kena ime. A ma heret kena. Ja, valoj, po djetë njëri që punën, këtë është për gali t'i konë që të dretit. Nështë se thujmë për që të emision. Valoj, kena thirë kretorit veç e kena djerë sit. Pa shartë. E kena... Ja, valoj, mu më pilqen që... Asni pytje tronë se a kemi boski, qa. Ja. Këtu janë djerë Kalzeja, shpjegoja ma mirë kësoj. Mi fa laric kjo. Kretor, falimderit shumë qeshe, tysh dveta hes që shije. E ti që mirë, që si orë me frimtone. Që shije një? E! Që është e vërteta, jo për tjetër, për koincidencë do të asharojmë, publiku e ka rezervu para 3 javësh. A Selatin, diqka që ashtu? Selim. Selim, falë, Selim. Edhe... Kure kam thirë kryetari, nuk i kam të regu që publiku dominon nga Suhareka. Po, pastaj... E ke emocionu. As të limit si kam të regu që e keni kryetarin, se befasi e këndshme, edhe falim virit që na erë, dhe kjo ka shumë. Bravo, kryetar. Kryetar, ke ardhë rësë shpitone, edhe ki muzik live. Edhe gjerë të pilqen, shlirë thuja. Bajram kënë ma që të kongë, së të mushtë. Edhe kryetar, gjerë se të sinë shpitone. Ani, po vjen mirë. A vjetë që shie kryetarin? Ka pak për kretor nga i kong nga i diska mos më ka qirë, bajram! Dit bohet buka kënjën e rejtë! Pasha zotë i për! Ej, na qani ki diska du me të dhone, po të shqim të doa zakonë së kone, par me të mbush pa gjaku o me ilone, na qani ku omër të unë gjithjeta, që jam orven uaj,